Unë mendoj që ne herë nuk kemi vend për lavdi. Për këto 35 Ata që kanë, po flasin për militant partie. Militantët, po, dhe militantët, unë po them me një arsye, se ne do të kuptojmë kjo gjendje nuk ka ardhur rastisht. Do ka një zhvillim hap mas hapi. Dhe ne kemi ndërtu fake çdo gjë që kemi bisedu gjatë të dy, nuk e fillu që me krijimin e Partisë Demokratike që u kriju nga pushteti, dak. Ky është problemi. Ky është problemi. Pra, që gjenerata e parë politike është ende aty. Nuk kemi kriju forca politike apo shoqëri civile në mënyrë organike, që të lindin nga problemet. Pra ne kemi kriju ashtu siç kemi emëru këto që emëron Berisha apo tjetër, ashtu kemi emëru dhe forcat politike. Pra nuk kemi kriju në mënyrë organike. Shiko, për këtë kemi dhe dobësi shoqëri civile. Nuk jam shumë dakord me këtë. Mirë, unë kam mendimin tim. Për ta bërë pak debat, se patjetër. Për ta bërë pak debat, nuk jam dakord sepse unë nuk besoj që është faj i shoqërisë që Partia Demokratike ka ngel në vend. Është faj i Partisë Demokratike, është faj i një grupi të vogël njerëzish që nuk dëgjojnë zërin e demokratëve. Unë jam i sigurt në një gjë, nëse do jetë një figurë e mirë, e re në Partinë Demokratike, do ketë votë të ndershme, të drejtë në PD, unë jam i sigurt zoti Berisha do ketë një diferencë shumë të ulët. E mbani mend pak vite më parë çfarë thoshin përfaqësues lartë të kësaj force politike, mbushim kutitë e votimit. E kanë thënë vetë. Po. Se kemi edhe këtë kërkon për falsifikim vjetër. S'është problemi i shoqërisë ky, është problemi i një force politike që nuk do të dëgjoj. Dhe ti themi gjëra siç janë. Ne mund të kemi kritika ndaj qeverisë së zotit Rama pafund dhe kemi. Nuk diskutohet. Ka probleme korrupsioni, ka probleme ndryshme, por ka një gjë e dëgjon më shumë shoqërinë. I përshtatet më shumë trendeve të kohës. Luçi ajo që thotë i përshtatet trendeve dhe ndryshon. Dhe mbi të gjitha ka ai që thotë ke njerëz domethënë që kanë 35 vjet aty. Është dhe problemi te PD-ja mendoj unë është që gjenerata e parë nuk ka ikur ende nga partia. Ndërsa te Partia Socialiste gjenerata e parë ka ikur, ka ngelur shumë pak, madje mu themi mund të ketë ikë gjenerata e dytë, jemi te gjenerata e tretë. Kurse këto janë akoma imagjinori kthehet Josefina Topalli. Janë tek gjenerata e parë akoma janë te zoti. Dhe pastaj burrët dhe me dasmat mbretërore, edhe flet për popullin e varfër. E kupton ku janë këto? Ku janë këto jo më këto të fynë inteligjencën, se njeriu duhet të ketë sa parametra. Nëse kjo është. Nëse unë kam parimin nuk diskutoj për gëzimet. E kam si parim. Nëse e prura sepse thatë ju gjenerata i ke plotësisht drejt. Por dhe unë këtu shikoj problemin dhe këta tani e kërkojnë tek shoqëria. Jo, nuk e ka fajin shoqëria, nuk e ka sistemi, nuk e ka asnjë gjë, ka fajin 300.000 votues paktën. 500.000. 500.000. Janë 500.000 isha për votime. Po, janë mirë, 500.000 isha janë me gjithë këto parti. 530.000 ishte në total. Po Berisha ishte jashtë. Dhe këto nuk majtën Lul Bashën që është turpi politik. Dhe unë mendoj një gjë Demalia, shiko, do ta them për herë të parë të studio jote dhe nuk e kam thënë, kam shumë informacione nga miq të mi demokrat, një pjesë janë larguar. Unë besoj që tashmë përgjegjës nuk është më zoti Berisha për këtë situatë. Dhe dua të jemi sinqert me ty. Pse nuk është zoti Berisha? Sepse zoti Berisha për shkak të moshës, për shkak të angazhimit shumë vjeçar etj, nuk është më në formë siç ka qenë më parë. Dhe problemi është njerëzit që kanë rrethuar atë. Është një grupazh i vogël që ka rrethuar dhe nuk thot zoti Berisha dot as atë që mendon, ose është në siklet. Më kanë thënë disa miq të mi të cilët zoti Berisha ju kishte premtuar që do ishin në kandidat listë fituese dhe më tha njëri realisht jam habitur. Kam parë njeriu më në siklet që kam parë në jetën time. Më kishte premtuar tjetër gjë dhe më dha tjetër gjë. Pra e ka bëu historikisht Berisha. Është Berisha njëri i fjalës. Dhe është një nga njerëzit thotë që unë e kam parë më në siklet. Dhe përveç asaj tha sipas ti gjithmonë, edhe sipas disa tjerëve, nuk është Berisha i dikushëm, nuk e ka më luciditetin që ka patur, sepse është konsumuar, mosha nuk ka. Dhe problemi tani nuk është tek ai, mendoj unë. Problemi është të gjithë ata që kanë rrethuar që e ushqejnë me një oksigjen i cili i bën mirë fizikisht, të shkoj 100 vjeç, 120 vjeç të shkoj, nuk ja urojmë sa më shumë, por politikisht unë besoj që është një mision i mbyllur. Tash kemi dy gjëra këtu. Nëse është kjo dhe kjo është gjendja fakt, realiteti. Përse këto që janë Parti Demokratike nuk bëhen bashkë të them Berishës, hajde valla, po t'i bëjmë gjithë nderet, kryetar nderive, leje partinë. Dhe në anën tjetër Berisha nëse e do partinë, përse nuk largohet? Çfarë ka? Çfarë halli ka që nuk e dorëzon? Sepse Berisha humbi dhe këto zgjedhje do jetë 86 vjeç në zgjedhjet e tjera. Do nuk ka perspektivë. Por
Kundrazi, vetëm do ta bjerë dhe më keq Partinë Demokratike me këmbgulin e i. Ku e ka hallin? Ka ai hall ky njeri që nuk e lëshon. Unë besoj, Gjithë dim hallin. besoj që ajo është pjesa personale, pjesa familjare, sepse gjithë ajo trashëgimi, gjithë ajo Pasuri. popularitet që ka patur dhe e ka ende zoti Berisha te një pjesë e shqiptarëve, pra ai e pa që u shëmzua me zero me non gratën. Dhe gjithë kjo është një përpjekje e dështuar, mendoj unë, që ta rikthej, ndërkohë që ka patur, jam i sigurt, sinjale dhe kohë që ai mund ta parandalonte të mos shkonte kaq larg. Por fakti që ka insistuar, fakti që nuk ka ndryshuar, fakti që ka mbetur i njëjti, fakti që dhe ata që e rrethojnë janë të njëjtët, do të thotë që qartazi ai nuk reflekton, por përveç atij dhe ata që e rrethojnë po e përdorin. Unë besoj që në këtë fazë janë gjithë duke përdorur emrin e zotit Berisha, të gjithë ata që kanë bërë pakt me të, të gjithë ata që kanë qenë në krye të listave në qarqe, dhe situata mendoj ka dalë jashtë kontrollit dhe është shumë e pashpresë në këtë moment që flasim. Unë nuk dua të jem fatalist. Jo, më jo se pashpresë, edhe jam dakord. Unë nuk dua të jem fatalist, por fatkeqësisht goditjen që i dhanë dhe partitë e reja, Lapaj me sherrin me Shabanin, po shikoja disa intervista se shiko. Këtu harroj njerëzit. Se kemi diskutuar të dy për atë lapën, ma mend se të kam thënë. Harroj njerëzit. Unë kam qenë pozitiv. Ti ke qenë pozitiv. Unë kam qenë pozitiv. Jo, s'kam gjë as me lapën, as me për shembull midis lapës dhe Shabanit, unë Shabanin e pranoj sepse të paktën ka një etikë, ka një logjikë kur flet. Kurse ky fluturoi kishte komod në ajër. Unë kam qenë pozitiv, por dhe akoma nuk kam mësuar që ka qenë katastrofë, ka bëu një gabim. Se mendoj që se duke shat dhe shif çaprunin në parlament. Dhe problemi ai duhet më përgjegjësi për atë që ka sjellë në parlamenti. Dhe goditja që i dhanë edhe këto parti të reja, pra në opinion publik, sherri me njëri tjetrin duke bërë më keq se të vjetrit, e bëjnë akoma edhe më të pashpresë lindjen e një gjëje të re. Po, sepse çfarë do vi më pas? Po shikoj një video bënin me disa anëtar të partisë Lapaj ku një prej tyre shante dhe njerëzit. I thoshte, "O budallej", një thoshte. Ore kam burime i ka çu Shabanit kërcënime. Më keq akoma. I ka çu kërcënime ky që paraqitet si demokrat, i ka çu kërcënime me jetë. Më keq akoma. Kjo pastaj është e pa llogaritshme, e pa justifikueshme. Për shembull, unë nuk jam me konservatorët në Amerikë, por unë jam totalisht, jo kundra, po duhet dënu mënyrën më ekstreme ai që boni vrasin e Kërk. Absolutisht. Unë jam ka secili ka drejtën e fjalës. Absolutisht. Por edhe po shikoj këtë video. Imagjino ky akoma pa hyrë politik bën kërcënime dhe thotë do ta shihni. Imagjino ky të ketë pushtet. Dhe me një njerëz që kishin ngrënë, kishin pirë, ishin miq, nuk. Nëse ajo është sa tjetër. Dhe thoshte te video budallej. Se Shabani e ka ruajtur etikën. Ka qenë këtu ke mua, e ka ruajtur etikën. Po, lidhje me të. Dhe thoshte o budallej, thoshte një prej tyre, ne i futëm njerëzit në familjarët tanë listat mbyllura që të fitojmë listat hapura.